Shkolla fillore Gjergj Fishta në fshatin Bishtazhen ka filluar vitin e ri shkollor 2021-2022 sipas planit të parapar arsimor. Në këtë institucion vjojnë mësimin gjithsej 180 nxënës dhe procesi është duke u zhvilluar sipas skenarit A me prezencë të plot fizike. Drejtori Palçuni tha se shkolla i plotson të gjitha kushtet për mbarvajtjen e procesit mësimor. Ne kemi startuar me skenarin e parë, pra, kthim në shkolla. Më thonë me orar të plot, edhe gjithë shka dhe tani po shkon mirë. Ne kemi ba planifikimin me kohë, sa i përket anës teknike të objektit, dhe besoj gjitha jenë kry me kohë, në përreshtim nga anë e profesionale më simdhenëse, edhe ata i kanë kry punë të veta, sa i përket planave vjetore dhe mojore, i kanë kry të gjitha me kohë, për pos planave të klasës e 8 dhe klasës e 3, ku aty kanë munguar testet shkollore dhe për ata syrë kanë qenë pak më të varën në këtë kanë, këtë pikë. Çdo herë duhet të kryejmë të njëjtat gjëra, mbajtje temperaturës, përcjellja me maska, e këto janë pak më të vështira. Për personelin di që nuk kanë nevojë vështirësi. Të vaksinuar janë mbi, po e thoj se krejt janë një që kanë mbetë ende pa u vaksinuar dhe ka qenë me Covid, kështu që nuk të tjerët kanë qenë të vaksinuar, janë të vaksinuar. Ndërsa sa i përket vështirësive, ai thot se kjo shkollë asnjëherë nuk ka pasur një sallë të edukatës fizike dhe se kjo është e domosdoshme për nxënësit, sidomos tani që temperaturat po shënojnë rënje. Ne kemi edhe do mungesa të tjera përveç sallës, se salla është kështu që e domosdoshme, mirë po dihet kushtet të çfarë janë, edhe me gjithë ato pse në bën kërkesa është pak e pakapshme në të kuptimin, është e pak që ndoshta kushton edhe është vështirë me realizu. Mesirash, drejtori kësaj shkolle, tha se dukurimi mjaft shqetësuese është edhe numri nxënësve i cili çdo vit është më i vogël krahasuar me vitet e kaluara. Në vitin 2011, kjo shkollë kishte 460 nxënës, ndërsa tani ky numër ka rënë në 180 nxënës.